cigare? A do futem me cigare? Se përgjigje për kuriozitet. E, a do futem me cigare? U fut cigare më. Yeah, ajo që kam dashur gjithë jetën. Ke... Miri, kujdes mikrofonin, dëgjon ti? Miri? Po. Po, po, ke gjetë. Ja shikoni si i ka ngjitur shkallët dhe qëndron duke u tundur. Ky është një nga momentet e tij shumë të lumtur. Ku e gjete këtë më dha? Po të vë meme. Shikon nga tufa e çmendur e njerëzve atje tej. Konga ime me Krisin kështu do filloj. Arushi ju ka? Kjo ishte fail. Unë? Erdhe me erdhe me Kush tha mo bu që hera? Jo, vlla. jo. Kena ardhe hera ka. Jo, më burr, jo. O Flor, për mua hajde vet këtu. Hajde në bazë, sa s'është bo. Jo, jo, për mua hajde vet këtu. Isha këtu. Për mua, për mua hajde vet. Jo, jo. Jo, jo, ti ishe. Hajde vet këtu. O vlla, unë ti isha, ti ike. Hajde, hajde këtu, hajde. Hajde se ja unë, ata ikin gjitha ne unë prapë këtu rri. Se ko madhe në asaj, faro. Ja këto dy, nuk përzihen fare. Ore, Angelo me Se pranojmë ne këtë gjallë. Angelo me Eugjenin nuk përzihen fare. këtej pra ishin të çunat. Ti e shijoj. Jo, jo, këtej ishin të çunat, s'ka lidhje fare. Çunat ishin, po nuk flishin. Se Po jo, jo, krevati, këtej ky ishin të divani është për çunat. gjithë. Edhe çunat këtej ishin. Ja, ja, Divani mos ja është për fut kot. gjithë. Ja, ja. Edhe çunat këtu ishin, ma vetë po boshin. Të dashur, Spektator. divani është për gjithë. Çunat zgjedhën me vetë larg jush. Po mi pra ja, ja, shif unë me Malin këtë deshin, shif si jo. Kristi, Kristi e pranoi gabimin, u Unë me paraqit. Malin si jemi vogël këtu bashkë. Një duar trokitje për pozicionimin Unë valla kur të luftoj krah njërin, këtu të luftoj krah Malit për vete. Ço kam, ço kam nda menin që unë my. Do luftoj bashkë me Malin, me zemra të tjera, merremi vesh edhe luftën edhe një çik muzikë bashkë. edhe. E, po sa hapro, vini më shok, o shok. Ja. Direkt, ba, brenda. Jemi, o kokës mirë. Direkt.